Mirëmbrëma gjithëve, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Euronews Albania, ju një me titull kryesor. Rëndohet situata në veri dhe juga, përmbytjet në Shkodër, zgjerohet harta e sipërfaqes së tokës në ujë, ndërsa në liqenet e kaskadës së Drinit niveli rritet nga ora në orë. Disa ditë pas publikimit të përgjimeve të prokurorisë italiane, kryeministri Rama quan tymnaj pretendimet e medias dhe opozitës për pastrimin e parave të organizatës ndraketa në fushën e ndërtimeve në Tiranë. Me zhvillimin e mësimit online përmes platformave digjitale, okulistët deklarojnë se fëmijët po përballen me probleme në shikim. Sipas tyre, gjatë kohës së pandemisë, vizitat për probleme me shikimin janë dyfishuar. Bashkimi Evropian kërkon nga kompanitë prodhuese të përmbajnë kontratave dhe të furnizojnë vendet anëtare me sasinë e planifikuar të vaksinës. Brukseli kujton se ka mbështetur kërkimin shkencor për vaksinën me 2.7 miliard euro. Dita e sotme ka përkejsuar situatën e përmbytjeve në të gjithë vendin, në Shkodër gjendja është edhe më rëndë ku niveli ujit dhe sipërfaqja e përmbytur vazhdon të shtohet dhe shumë banor janë detyruar të lënë shtëpit pas më shumë se 3 javësh të rrethuar nga uji. Megjithatë, për të mësuar më shumë mbi situatën aktuale në Shkodër, ne do të kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë korrespondentin e Euronews Albania në Shkodër, Teodor Gjerga, për të marrë edhe më shumë informacion se si është situata aktuale në këtë qark, pasi kujtojmë, është ndër më të prekurit nga përmbytjet përgjatë gjithë kësaj periudhe, gjatë muajit janar kryesisht. Atëre, Teodor, nëse është e mundur të kemi lidhje me gazetarin ton Teodor Gjerga. Atëre, Teodor, mi mbrëma. Atëre, Teodor, situata është përkejsuar gjatë ditës së sotme. Çfarë informacione kemi gjatë orëve të fundit? Po, Bruna, është e vërtetë, gjatë ditës së sotme ka pasur një përketësim dhe në orët që flasim po vjen që të shtohet sipërfaqja e cila ndodhet tashmë në pushtetin e ujit. Aktualisht nga Bashkia Shkodër është raportuar për një sipërfaqe për rreth 2300 hektar tokë, të cilat janë totalisht në pushtetin e ujit. E më problematike paraqitet situata në njësitë administrative të anës së Malit dhe atë të Dajçit. Aktualisht niveli i ujit në rrugën që të çon në drejtim të fshatit Obot i ka kaluar 1,15 m e në kushtet e natës është e pamundur të kalohet në këtë zonë. Ndonë se forcat e ushtrisë ndohen në hyrje të fshatit Obot, për shkak të rrësirës është e pamundur që të shikohet rruga dhe mund themi që për momentin vetëm rastet e emergjente emergjente shëndetësore mund bëhet të kalimi në këtë rrugë. Ndërsa, si shkemi raportuar dhe më parë, në zonën e Dajçit, ditën e sotme është bërë evakuimi i rreth 400 krerë kafsh të gjalla, pra, të cilat janë larguar për shkak të nivelit të lartë të ujit dhe është dashur evakuimi i menjëhershëm i tyre, i cili është bërë nga forcat e policisë dhe duke përdorë kamionet e ushtrisë për të larguar këto nga zonat e përmbytura. Me herët, në këtë zona ka qenë dhe kryebashkiakja Voltana Ademi, e cila ka monitoruar nga afër situatën dhe ka bërë thirrje apel për të marrë masa dhe pse jo për të shpallur emergjencën lokale në qytetin e Shkodrës. Për më tepër ndjekim fjalën e saj. Ka 2 vjet e gjysmë që në çdo muaj unë dërgoj një shkresë dhe ja dërgoj të gjitha institucioneve. Ne kemi bërë një vlerësim teknik, kemi marrë përgjigje, vjet kemi marrë përgjigje që brenda vitit 2020 do të marrim masa. Shkresë si për vjet, të kryrje? Po, vjet kemi marrë një përgjigje. Vjet nuk e bërë asgjë. Si kemi bërë përsëri kërkesën e nashton në fillim të vitit, jemi në fund të muajit janar, nuk ka një përgjigje. Kjo është e vërteta. Është një kompetencë që duhet ta ushtrojë Ministria e Bujqësisë, do duhet ta ushtrojë drejtoritë përkatëse, të cilat kanë fondet përkatëse për ta bërë këtë. Nëse nuk i kanë, nga fondi emergjencave civile, të merret masat, të prokurohen në mënyrë të shpejtë, në mënyrë që sigurohet kaq e thjeshtë është edhe ajo zgjidhje. Gjithmonë kur ka një vullnet të mirë për të shpenzuar dhe për t'u gjetur afër atyre që kanë nevojë. Rikthemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin ton Teodor Gjerga. Teodor, në fakt banorët në këto kushte kanë nevojë për çdo gjë. Sa po ndjehet ndihma ndaj këtyre banorëve?
Ashtu si që ka përsëritur apelin dhe kryebashkiake Voltana Ademi, në të njëjtën linjë ka qenë dhe administratori i kësaj njësie administrative zoti Arbenceni, të cilët janë shprehur se ndihmat në drejtim të këtyre zonave kanë qenë të pakta. Duhet themi që sipas tyre, gjithmonë sipas pretendimit të tyre, që nga fillimi i kësaj situate, pra rreth 18 ditë që po vazhdojnë situata përmbytjeve në zonën e Nën Shkodrës, vetëm 5 tonë grur janë shpërdarë për gjën e gjallë në këtë zonë, duke thënë se është një shumë tetë e pa konsiderueshme për gjithë sasinë e madhe të mbashtimit të gjës gjallë në këtë zonë. Gjithashtu kemi parë ditën e sotme dhe banorët të cilët për shkak të frigës dhe nivelit të lartë të ujit që ka pasur sidomos në zonën e Obotit janë detyruar të braktisin banesat e tyre dhe të largohen në drejtim të Shkodrës, pasi të moshuar dhe të vetëm kanë patur frikë se mund të ketë rritje të mëtejshme të nivelit të ujit, e gjë e cila do ta bënte të pamundur që ata të jetonin në ato kushte. Ndërsa në dy raste të tjera kemi dhe dy banesa të cilët kanë prani ujë brenda shtëpive të tyre e si pasojë janë larguar në drejtim të afërmve të tyre. Në gjithë zonën e Obotit duhet thënë kalimi në rrugët e fshatit është i pamundur të bëhet nëse nuk kanë një varg, pasi niveli ujit i kalon më shumë se 1 metër në qendër të fshatit Obot. Teodor, falenderoj shumë për raportimin e drejtë për drejtë nga Shkodra lidhur me problematikat në qargun e Shkodrës si rezultat të përmbytjeve që kanë përfshirë këtë qark nga rreshtet e dendura të shiut. Por do të vjojmë, do të flasim për jo vetëm për përmbytjet, por çfarë ndodh në kaskadën e Drinit, situatën hidrike nga një monitorim i bërë gjatë mëngjesit të sotëm dhe më pas se si kanë ndryshuar të dhënat gjatë drekës. Bëhet fjalë për prurjet, për shkarkimet, por dhe në për nivelin e ujit në të tre liçenet, në Fiers, Koma dhe në Vaun e Dejës. Atëre, prurjet totale kanë qenë gjatë mëngjesit të sotëm 2250 metër kub ujë në sekond, ndërsa shkarkimet nga vau i Dejës 500 metër kub ujë në sekond. Përsa i përket nivelet e liçeneve, në Fiers 289.94 metra mbi nivelin e detit nga 296 niveli maksimal. Përsa i përket liçenit të Komanit, 172.94 metra mbi nivelin e detit, 176 është niveli maksimal i këtij liçeni dhe vau i Dejës 71.94, ndërkaq niveli metra mbi nivelin e detit, niveli maksimal është 76. Por le të shohim se si ka ndryshuar këto vlera gjatë mesditës. Gjatë orës 12:30 është monitorimi bërë nga Korporata Elektroenergjetike Shqiptare. Përsa i përket prurjeve, duhet thënë që prurjet totale janë në vlerat e 2200 metër kub ujë në sekond, pra ka një ulje nga 2250 që ishin gjatë mëngjesit, ka një ulje të tyre përsa i përket ditës së sot me gjatë drekës kur janë bërë dhe këto matje në 2200, ndërsa shkarkimet nga porta e vau të Dejës vijojnë të jenë në 500 metër kub ujë në sekond. Por ajo çfarë vlen të theksohet është për nivelet e liçenit të cilat kanë pësuar një rritje nga mëngjesi deri gjatë drekës së sotme. Kështu, niveli ujit në liçenin e Fierzës është 290.05 metra mbi nivelin e detit, 296 është niveli maksimal. Në liçenin e Komanit 173.46, 176 është niveli maksimal dhe vau i Dejës është 72.17 metra mbi nivelin e detit, 76 është niveli maksimal, pra ka një rritje të nivelit të ujit, po ta krahasojmë me të dhënat që raportuan pak më herët që i përkasin mëngjesit të sotëm në kaskadën e Drinit. Por dëme përmbytje nuk ka patur vetëm në veri të vendit, konkretisht në qarkun e Shkodrës, por edhe në qarkun e Vlorës, rreshtet kanë paraqitur një densitet të frikshëm ku gjatë paradites lumi vjos ka shënuar 7 metër mbi nivelin e detit. Dhe si pasojë daljes së lumit vjos nga shtrati, tregu i gjës së gjallë është përmbytur tërësisht, ndërkohë që 10 familje që banojnë pranë zonës rrezikuar janë evakuar. Moti keq ka shënuar dëme të shumta edhe në zonat rurale ku një baxhë në fshatin Fitore është përmbytur. Fshati Drashovic vazhdon të jetë pa ujë të pishëm pas shëmbjes së urës, ku ishin të lidhur edhe tubacionet e ujësillsit, ndërkohë që në aksin Basha i Vërmil në bashkinë Selenic ende nuk është hapur rruga pas rrëshqitjes së një masivi shkëmbor. Por situata ka qenë e rëndë edhe më në jug të vendit, konkretisht në Saran, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë korrespondentin ton atje, Viktor Ardia. Viktor, mirëmbrëma.
Atëre ku kanë qenë dëmet më të mëdha në Sarand? Mirëmbrëma. Tashmë në këto momente që flasim janë ndërprerë rreshtjet e shiut duke i dhënë një frymarrje jetës dhe komunitetit në këto zona. Por rreshtjet sollin dhe probleme të shumta, kryesisht në Sarand, Himar, Gjirokastër dhe Finiq. Për sa i përket të bashkisë së Himarës, disa rrugë janë shembur në fshatrat e thella pas shirave të shumtë, ndërkohë që për momentin ato janë riparuar dhe janë të kalueshme. Shembjet rrugës pati dhe në aksin Lukov-Bunet si pas burimeve nga bashkia Himarës, por për momentin rruga është e kalueshme. Në Sarand, në këto qaste që flasim, uji në lumin Bistrica niveli ujit ka rëndjeshëm, duke shpresuar që mos të kemi përmbytje. Kaloj më tej në bashkinë e Finiqit, ku dëmi më i madh u shkaktua dje me rrëzimin e urës kanalit vaditës Thoma Filipeu. Kjo është parë nga kryetari i bashkisë së Finiqit, Kristaq Kiço, si një dëm serioz pasi është lidhur me industrinë e bujqësisë, ku kanë të lidhur jetën e tyre me qindra banorë të bashkisë së Finiqit. Ndërkohë në bashkinë e Gjirokastrës ka pat më shumë dëme. Në këto momente që flasim, është fshati Zhullat i cili është izoluar totalisht. Rruga që të çon nga rruga nacionale Gjirokastër Tepelen deri në Zhullat është e dëmtuar. Kjo për faktin sepse lumi Kardhiq, sepse siç dihet kjo rrugë kalon përmes lumit Kardhiq, lumi e ka rrëmbyer rrugën në disa pjesë të saj duke e bërë të pakalueshme. Banorët lëvizin me makina të larta ose me kafsh për të transportuar gjërat e domosdoshme. E qartë. Viktor, të falenderoj shumë për raportimin e drejt për drejt për edicionin Qendror në Euronews Albania nga Saranda. Por dalja e lumit Erzen nga shtrati ka shkaktuar përmbytjen e qindra banesave dhe në Sukth dhe shumë familja janë evakuar, dëme janë shkaktuar edhe në Bujësi dhe Blegtori. Qindra banor të Sukthit janë gjendur të rrethuar nga ujë prej disa ditësh. Me rënjen e rreshjeve të dendura të shiut, ujërat e lumit Erzen kanë vërshuar nga shtrati drejt banesave të banorve. Një pjesë e tyre kanë mbetur krejtësisht të izoluar, e të tjerë po mundohen të largojnë ujin me mjete rrethanore. O fut bollë ndiqon, mo e gjithë natën të të nxjerr, edhe ne e thomi me fjalë që është problemi i parë natyrës, po është problemi i moskuqçarës shtetit. Mbi 200 familje në njësinë administrative të Sukthit janë përmbytur. Në disa prej tyre uji hyr në katet e para, ka dëmtuar edhe orën ditë. Çe uji? Çe? Gjithnatën. Gjithnatën në paunal. Tullt garen, në garen. Paunal fare, fare, ujt mrena. Kur me shatë supat me telefon të shinu majtët për hikni. Ska të shkim? Për pos dëmeve materiale, një pjesë e banorve kanë humbur edhe gjën e gjallë. Banori Limandaci tregon se uji vërshuar i ka mbytur shumicën e pulave. Si që pat, me pula, me vegla, i ka marrë ujti edhe ato një metrë kubë dru që kisha, i ka marrë ujti, i ka shpënda në për parcela, si gjej do të mo. Përveç banesave dhe tokave bujësore të përmbytura nga ujë, në zonën e Sukthit një pjesë e rrugëve janë krejtësisht të blokuara, çka e bën të pamundur kalimin nga njëri krah në krahun tjetër. Të shqetësuar banorët kërkojnë që pushteti lokal të marrë masa për përmirësimin e kësaj situate, të ripërsëritur prej vitesh. Donse prefekti i qytetit të Durrësit i pyetur nga Euronews Albania, deklaron se janë rreth 20 forca të emergjencave civile në gatishmëri. Qytetarët thonë se askush nuk po i ndihmon. Po vëmë të mërsisht. Shivi baktik pika. Ja. Ja. Me i thirrje pushtetit urgjensisht të vihet shove zonën si zona jonë. Asnjë përdoj përgjigje. Asnjë lloj përgjigje nuk përgjigje kërkosh. Asnjë lloj njeriu, vetëm keni ardhur ju sot. Edhe shoqërisht që erdhët që të besojnë që çfarë është bë. Të besojnë, ta dinë se çfarë është bë. Në gjithë Durrësin rreth 700 hektar tok janë të përmbytura nga uji, ndërsa 11 familje janë evakuuar në shtëpinë e pushimit. Gazetare jonë Eksiola Sheu në këto momente ndodhet në Sukth për të na përshkruar më mirë situatën se si është në këto momente dhe çfarë ka ndodhur gjatë ditës së sot me çfarë masash janë marrë. Eksiola, mirëmbrëma, në fakt materiali që sapo ndoqën flet për një situatë vërtet të vështirë të banorëve të cilët janë prekur nga përmbytjet, të paktën nga ato se çfarë na ka rrëfyer për mikrofonin e Euronews Albania, ndjen të pashpresë.
Mirëmbrëma, Bruna, ndodhemi në fshatin Vadar të njësisë administrative të Sukthit, aty ku reshjet e shiut fatmirësisht kanë pushuar, por ende nuk janë larguar ujrat të cilat kanë vërshuar gjatë 24 orëve të fundit në banesa, një pjesë në disa banesa të kësaj njësi administrative dhe të këtyre fshatrave, brenda banesave ku dhe një pjesë e banorëve janë larguar, ndërkohë ujrat kanë rrethuar edhe oborret e disa prej banesave, por për të mësuar më tepër për situatën në këtë fshat, por edhe në të gjithë njësinë administrative të Suktit, unë do të zhvilloj edhe një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Gjergji Gërco, që është punonjës i njësisë administrative të Suktit. Zoti Gërco, si paraqitet situata momentalisht? Atëherë, që nga dita e djeshme, nga ora 10 e mrapa, do të them, patëm prurje të shtuara, shumë të shtuara nga lumi Erzen, nga rreshtet intensive. Dhe patëm dalje nga shtrati që nga lagja perimori, po themi, te ura e autostradës e deri në fshatin në Rrushkull, në disa pika, ku uj fatkeqësisht ka hyrë dhe në për banesa, nga cilat, po themi, 50-60 banesa kanë prezencë uj brënda, nërsa mbi 200 kanë prezencë uj rreth e qarkë, dhe në të rrethura nga uj. Nërko kemi dy familjet evakuara që kanë shkuar në Kovalishencën e Durrësit. 5 familje, 6 familje të tjera janë evakuar të afërmit e tyre. Dhe kemi qenë gatishmëri për evakuimin e kujtdo që kishte nevojë. Jemi në kontakt të vazhdueshëm, domethënë. A kemi përmirësim të situatës? Nga mbasdita e sotme prurjet janë më të ulta, se ne kemi pikat tona ku monitorojmë nivelin e prurjeve. Ka një aks të bllokuar tek thesa Rrushkullit dhe përlatit që quhet, që ka prezencë të madhe ujë dhe nuk kalohet me mjetet e zakonshme, po themi, dhe ka bllokim të asaj rruge. Qytetarët shfrytëzojnë akset e tjera, pak më të gjata, po themi. Kjo është situata. Toka bujësore është këtë radhë është mbi 500 hektare përmbytur, 500-700 sipas vlerësimit ton paraprak. A do të shpërblehen të gjithë banorët të cilët janë të prekur shtëpitë e tyre, por edhe banesat, tokat bujësore, baktit? Me të kaluar situata emergjencës, ne si njësi administrative në kuadrin e bashkisë Durrës, do ngrem grupet e punës për verifikimin, konstatimin e çdo dëmi që ka ndodhur. Zoti Gërco, faleminderit. Ndërkohë, pran meje, gjithashtu është edhe një banor i fshatit Vadar, është Liman Uka, shtëpia e të cilit në fakt është e rrethuar nga ujë dhe mendimin edhe të operatorit, nëse do të mundem, zoti Uka ka mundur që të kaloj të gjithë pjesën nga shtëpia e tij dhe në pjesën e rrugës ku ne ndodhemi, duke përdorur çizmet, pasi ka më tepër sa centimetra ujë? Ka mbi 30 cm. Mbi 30 cm ujë. Ju vazhdoni jetoni këtu, pse keni marrë këtë vendim për të qëndruar në banesën tuaj? Po, s'kemi ku më shku, ku më shku. A ju ka ofruar ndihmë njësi administrative? Dhe tani mi fjalë që hera parë për vinë ki që në punjohë si administratës, po tonë ditën sot nuk ka pas asë një rëpë me arë me pa. Pra ne, kjo situatë është... Qëfar dëmë e shkeni ju në familjen tuaj? Dëmë faktisht nuk kam, se i kam bërë pritë. Në fjallë e munu me të mijat, dhe e tani nuk kam. Po kjo është të përbohë e përbohëmët. E sa ta herë është që përmbyteni? Sa herë që qështë ka fillu shiu, u bohë me fjallë 4 herë që vjenë... E kësële a mund të apësër zotrinë se qëfar kërkon nga shtetin? Tha sa ditë? Du është një fatin mi, me fjallë po punoj hidrovori, këtu ujtë i kështë shpetë. Po nuk punoj hidrovori, me fjallë këtu rrinë gjatë ujtë. Çfarë kërkoni nga shteti nëpërmjet këtij komunikimi të drejtë për drejtë? Shteti i kërkojmë fjalë që të morë masat jo sot, se sot nuk bëhet as i sen. Morë masat ku është koha mirë, me fjalë top, me fjalë kanalet të bëj ato që i takon. Së verës po ato të punë merren masat për dimrin, jo për... Ju si banorë të zonës e keni ngritur shqetësimin e prezencës ujë gjatë dimrit kur ka edhe rreshje më intensive? Ne kemi ngritur zonin, po. Varet se sa merr lopata ujë. Ngritur zonin sa dush. Sa jo... Po? Sa është, ndigjo, da një të bëjmë atë dhavi, se është kanali i këtu është pa pasru komplet fare.
Keni ngritur këtë shqetësim ju zotëri? Kemi ngrit. Kush ka armë fjalë për në kohë fushatë vetëm këtë punë kemi ngrit. Pasimin kanalit edhe asnjë tjetër. Edhe cila ka qenë përgjigjja që keni marrë gjatë kohës fushatës si thoni? Tani është natë, nuk e shikon, po çështa shikosh me fjalë ditë ditë shikon me fjalë se si është kanali. Ça gjeni është? Faleminderit. Shumë faleminderit për ju. Ishte ky komunikim i drejtë për drejtë nga fshati Vadardh, Bruna i njësisë administrative të Sukthit. Falenderoj shumë Eksiola dhe dy zotrinë që u bën pjesë e kësaj interviste të drejtë për drejtë në Euronews Albania për të shprehur shqetësimet e tyre nga ana e banorëve, por edhe nga zotria që ishte pjesë emergjencave civile në bashkinë e Durrësit për punën që është bërë për të ardhur në ndihmë qytetarëve të prekur nga përmbytjet në bashkinë e Sukthit. Do të ecim më tej, kryeministri Rama reagoi për herë të parë në lidhje me përgjimet në dosjen Ndrangheta, ku përmendën zyrtar dhe biznesmen shqiptar, ai cilësoi të gjitha një tymnaj, përfshir edhe përmendjen e këshilltarit të presidentit Meta, sipas tij nuk ka as fakte dhe as prova dhe ky është edhe konkluzioni prokurorisë italiane. Në përplasjet e politikës shqiptare në lidhje me përgjimet në dosjen e organizatës mafioze Ndrangheta ka ndërhyrë edhe kryeministri Rama. Kreu i qeverisë e konsideroi si një tymnaj të ngritur pas një bazë dhe pas një fakt. Për Ramën, në konkluzionet e prokurorisë italiane del se Ndrangheta nuk ka bërë investime të mëdha në Shqipëri, përveç një dyqani rrobash. Në këtë rast ka folur qartësisht duke dhënë konkluzion grupi hetimor italian. Një marrëzi e pashoqe me asgjë tjetër. Flasin ca italian, përmendin njerëz, imagjinojnë investime, parafytyrojnë pushtimin e tokës premtuar. Nuk ka asnjë fakt, nuk ka asnjë lidhje, nuk ka asnjë provë, nuk ka asgjë, dhe këtu ngrihet një tym, mirë e the, tymnaj, që është e neveritshme. Në përgjime përmendet edhe këshilltari i presidentit Meta, për të cilin Rama tha se një gjë e tillë nuk e implikon kreun e shtetit. Sipas tij, fakti që njerëz të tretë përgjohen duke folur për zyrtar të lartë të shtetit nuk e bën atë pjesë të kësaj çështje. Ju e dini shumë mirë se sa i gatshëm jam unë ta mbroj Ilir Metën aty ku smbrohet, sot. Po, faktikisht, nëse Ilir Meta përmendet aty me emër dhe me mbiemër, nëse këshilltari i tij, që njihet edhe si tregtar lajmesh të rreme, i provuar nga gjykata italiane, jo se unë e njoh dhe e njoh, po nga gjykata italiane, si tregtar lajmesh të rreme, në Itali, për t'i bërë nënën vendit këtu, janë është aty, unë kam të njëjtin qëndrim, edhe për ata, e po pastaj. E fill pas kësaj deklaratet e Ramës erdhi dhe reagimi nga Partia Demokratike, zëdhënësja e selisë blu Ina Zhupa, e cilësoi qëndrimin e kryeministrit si justifikim me të cilin shqiptarët janë lodhur. Po për këtë çështje, Nisma Thurje ka depozituar në SPAK një kërkesë për nisjen e hetimeve lidhur me përgjimet e bëra publike. Partia Demokratike ka vijuar akuzat lidhur me përfshirjen e kryeministrit Rama dhe Erion Veliajt në pastrimin e parave të mafias italiane. Sipas zëdhënëse së selisë blu Ina Zhupa, Shqipëria i ngjan Kalabrisë viteve 60 dhe nuk është rastësi që sa herë që goditet mafia italiane dhe rrjetet e drogës në shtetin fqinj, përgjimet nxjerrin të përfshirë edhe zyrtar shqiptar. Sa herë goditet mafia italiane dhe rrjetet e drogës në Itali, përgjimet nxjerrin në dritë korrupsionin në shkallë të gjerë të majave më të larta të pushtetit të Edi Ramës. Është korrupsion që drejtohet nga mafia dhe ushtrohet me miratimin e kryeministrit dhe kukullës së tij në bashkim e Tiranës. Ndërkohë, Nisma Thurje ka depozituar një kallëzim në SPAK duke i kërkuar prokurorisë së posaçme të nisë hetimin kryesisht pas të dhënave të zbuluara nga autoritetet italiane. Sipas Nismës Thurje, ky është një detyrim ligjor për prokurorinë e posaçme. Kur këto çështje, këto prova, këto fakte i shikojnë gazetarët, SPAK-u duhet i kishte parë me kohë. I kemi sjellë i palë dylbi për të parë ujkun. Vërtet ne po sjellim gjurmët,
por ujkun spaku e ka pasur këtu të paktën për 2 vjet për para syve. E ka pasur ujkun për para syve në gjithë gradacela që pëndërtojnë. Analistët Gerti Shella dhe Ben Andoni komentuan sondajin e kompanisë prestigjoze MRB në bashkëpunim me Euronews Albania lidhur me pyetje nëse gjërat në Shqipëri janë duke shkuar në drejtimin e duhur apo të gabuar. Nga rezultatet e publikuara rezultoi se 49.35% janë përgjigjur me pa dyshim, ndoshta në drejtimin e gabuar, 20.24% janë përgjigjur pa dyshim ndoshta në drejtimin e gabuar dhe 10.41% mendojnë se gjërat janë duke shkuar njësoj. Për analistët, ky sondazh ka pasqyruar refuzimin që qytetarët i kanë bërë klasës politike nisur edhe nga dy palzgjedhjet e fundit 2017-2019, ku 50% e njerëzve refuzuan të bëheshin pjesë e votimeve pasi mendojnë se nuk po ecet në rrugën e duhur. Logikisht, të paktën dhe nga situata e vendit, parashikimet shkojnë në këto projeksione. Shqipëria është po ecën jashtëzakonisht nga dalë, për mendimin tim, patjetër, përderisa ne jemi të recetuar, përderisa ne jemi të detyruar të ndjekim ullë, kjo është ulla e mirë, por mënyrën se si ne po e ndjekim, mënyrën se si ne po ecim, sa do që themi që është pozitive, për mendimin tim është e pamundshme, jo e durë, do më thë. Pikë së pari për gëzime Euronews Albania për marrë në inisiativës për të bërë një sondazh testimin e perceptimeve të opinionit publik në prag të procesit zgjedhor. Vlerësimi që rreth 50% e intervistuarve shprehen se Shqipëria po ecën në drejtimin jo të dur, është realist, por ndoshta edhe optimist, po do gjykojmë që kemi 8 vite në situash, qeveria prej 8 vite është udhinqet nga një forcë politike, unë do gjykojë që mund të ishte dhe më i madh, dhe këtu në kam parasysh rezultatet e 2 zgjedhjeve të fundit, ku mezi u bën 50% e votusve të regjistruar në lista që shkuan drejt kutive të votimit, dhe ku 50%, pra pjesa tjetër, bëri një refuzim të prerë të ofertës politike që ju hodh për vendosje për mes votës. Gjykata kushtetuese ka zhvilluar këtë të martë seancën e parë publike pas 3 vitesh e mbyllur. Në mbledhjen e zhvilluar, 7 gjyqtarët e kushtetueses kanë hedhur poshtë padinë që lidhet me rishikimet e vendimeve për gjykimet në mungesë. Kushtetuesja u vendos në lëvizje për këtë çështje nga disa gjyqtarë të gjykatës së Tiranës. Seanca e mbajtur u zhvillua pa praninë e palëve, por vetëm mbi bazën e dokumenteve. Ndërkaq, në muajin e shkurt, kushtetuesja pritet të shqyrtojë 6 çështje të tjera. Pajisja e qytetarëve me karta identiteti biometrike është kthyer në një problem për zgjedhjet e 25 prillit. Aktualisht janë më shumë se 800.000 qytetarë shqiptar të cilëve ju ka skaduar karta e tyre identitetit dhe në këtë mënyrë rrezikojnë të mos kenë mundësi që të marrin pjesë në zgjedhje. Pjesa më e madhe personave që u ka skaduar karta e identitetit mendohet të jenë emigrantët të cilët nuk kanë pasur mundësi të vinë në Shqipëri për të rinovuar dokumentet. Shoqata Diaspora për Shqipërinë e Lirë nëpërmjet një kërkese për informacion drejtuar Drejtorisë së Përgjithshme të gjendje civile kërkon informacion për afatet e konfirmimit të kërkesës së tyre për regjistrimin e adresës në e-Albania. Gjithashtu, shoqata Diaspora për Shqipërinë e Lirë kërkon zgjatjen e afatit të vlefshmërisë së mjeteve të tyre të identifikimit me qëllim që të kenë mundësi të marrin pjesë në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Sipas tyre, kufizimet e shkaktuara nga pandemia kanë qenë një tjetër pengesë për emigrantët që nuk kanë pasur shumë mundësi lëvizje, për këtë arsye kërkojnë zgjatjen e vlefshmërisë me 6 muaj. Për këtë problematik, ne do të zhvillojmë një bisedë në studio. Me mua ndodhet zoti Bledar Doracaj, drejtori përgjithshëm i gjendjes civile. Zoti Doracaj, më broma mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, faleminderit. Pra, Ministria e Brendshme ka pohuar se numri më i madh i kartave të skaduara u përkasin emigrantëve. Pyetja është në çfarë mënyre mund të aplikojnë ata në këto kushte? Ministria e Brendshme ka deklaruar ndërkohë prej tashmë shumë kohësh që një numër i konsideruar shtetasish i kanë skaduar dokumentat biometrik. Kuptohet në gjithë të numër një pjesë deri diku mund të jenë emigrant, pjesë të cilën ne nuk mund të identifikojmë në kushtet ku jemi, pas të shprehemi që janë apo s'janë emigrant. Ajo çfarë dihet është që rreth 700.000 shqiptarëve deri në datën 25 prill nuk do kenë një dokument të vlefshëm biometrik.
E qartë, por ndërkaq ka patur dhe mjaft thirrje, le të themi, qoftë nga institucionet e huaja në mënyrë që shqiptarët të mund të aplikojnë. Sa ka ndikuar kjo dhe çfarë është bërë? Okej, tashmë prej më shumë se 3 muajsh ne jemi në kontakt intensiv me publik, kemi një strategji, kemi një plan të komunikimit me publikun si ministri e brendshme, ku unë në cilësinë e drejtorit të përgjithshëm, zëvendës ministrat e brendshëm apo cili do që është pjesë e këtij plani strategjik, komunikon me publikun jo vetëm në Tiranë, por edhe në bashki apo qarqe të caktuara. Numri ka ardhur në rritjen e aplikimeve? Kemi një ndryshim. Ne punojmë dhe ditëve të shtuna, një ndryshim dhe mund të themi që është në përmisim, po ende nuk jemi aty ku duhet. Unë nuk dua të besoj dhe nuk dua të uroj që shqiptarët edhe kësaj radhe ta lënë detyrën për të pajisur me një dokument të vlefshëm biometrik vetëm ditën e fundit. Minutat e fundit, ja, siç edhe si e kemi. Ne kemi në një lidhje të drejtë për drejtë edhe një përfaqësues të diasporës shqiptare, është zoti Bledar Maliqi. Zoti Maliqi, mi mbroma. Zoti Maliqi, më dëgjoni? Është bashkë themeluesi i diasporës për Shqipërinë e Lirë. Mi mbroma. Zoti Maliqi, jeni në lidhje të drejtë për drejtë në Euronews Albania dhe do doja nga ju të na thonit nëse keni informacion se me çfarë vështirësish po përballen qytetarët shqiptar, të cilët jetojnë dhe punojnë prej vitesh jashtë vendit, për sa i përket aplikimit me një kartë identiteti. Po, mbi emrin Milaqi, mi mbroma së pari. Më thonë, si që kemi përmendur dhe në shkresa, shqetësimi kryesor i qytetarëve, të cilët kanë një vend banim për hershëm jashtë Shqipërisë, është pikërisht janë në afatet e vonuara nga selit diplomatike dhe përfaqësi diplomatike ku ato mund të kryejnë rinovimet. Një pjesë e madhe tyre të cilat na kanë shkruar apo dhe kanë përcjellë shqetësimet e tyre i referojnë faktit se afatet për rinovimin e dokumentave janë pas afatit zgjedhor. Madje neve jo më larg se 2 ditësh kemi marrë për shembull dhe shqetësime nga shqiptarët me vendbanim në Kinë. Flitë diku me qindra shqiptarë që kanë vendbanim Kinë, të cilët ndajnë të njëjtin shqetësim për rinovimin e dokumentave. Dhe ne siç e kemi shprehur në shkresën tonë zyrtare, një farë mënyrë kjo i pengon atyre dhe të marrin pjesë në zgjedhjet e ardhshme, nëse do nisemi nga premisa që zgjedhjet do të realizohen. Po, ju si shtat keni vënë në dieni edhe selit diplomatike lidhur me këtë shqetësim. Cila ka qenë përgjigjja e tyre? Ne nuk jemi drejtuar selive diplomatike, jemi drejtuar dhe kemi vënë dieni zotin Selibashi nga KQZ-ja dhe zëvendës ministrat përkatës të Ministrisë të Brendshme dhe gjithashtu jemi drejtuar drejt për drejt si ministrit brendshëm, si ministrit të jashtë, ministrisë jashtme, punëve të jashtme dhe zotit Odoraca si drejtori i gjendjes civile. Shqetësimi që ne kemi ngritur i referohet ose ka të bëjë dhe me afatin e konfirmimit të adresave. Nëse i rikthehemi pak nëntorit, kryeministria ose Këshilli i Ministrave doli me një vendim që e detyron të qytetarin shqiptar me vendbanim jashtë Shqipërisë që të regjistron të adresën e tij në mënyrë që të marrë dhe shërbimet administrative, ndërkohë që një pjesë e madhe qytetarëve të cilët kanë aplikuar për ndryshimin e adresës nuk kanë marrë ende përgjigje nga drejtoria përgjithshme gjendjes civile dhe nuk ka edhe një afat konkret. Dhe kjo e pengon pa dyshim edhe votën e së pasnesër dhe kërkesën pranë KQZ-s. Nëse e lidhim pak me procesin zgjedhor dhe regjistrimin e kërkesës, KQZ-ja ka vënë si parakusht regjistrimin e adresës të vendbanimit jashtë Shqipërisë si kusht për të bërë kërkesën për votim. Dhe nëse nuk kemi një konfirmim të afatit, dhe të ndryshimit të adresës, do të kemi pastaj probleme dhe madje dhe mohimet të drejtës për të votuar pranë KQZ-s. Po. Zoti Milaqi, në fakt zoti Doraca e kemi është me mua në këtë studio dhe mund t'i japi një ndoshta një përgjigje të drejtë për drejtë edhe shqetësimit të cilin në fakt e keni ngritur dhe zoti Doraca e përgjithashtu edhe ministri brendshëm është në dieni. Absolutisht unë dua ta falenderoj zotin Milaqi. E kam marrë kërkesën e tij dhe me shumë dhe falenderoj edhe në emër të institucionit. Ne kemi administruar një numër relativisht të lartë për pak kohë që kemi filluar të implementojmë
përfundimisht vetë deklarimin e adresës së shtetasve shqiptar jashtë territorit të Shqipërisë dhe besoj që brenda javës që vjen çdo kush nga ata që ka vetë deklaruar adresën në portalin e Albania do ketë një përgjigje nuk them pozitive, por një përgjigje që ne i detyrohemi si shtetas shqiptar që jetojnë jashtë konform ligjit. Në lidhje me një shqetësim tjetër i Zotit Milaqi ishte takimet në ambasada apo në lidhje me aplikimet për dokumentat biometrik. Është e vërtet i nderuar, kemi numër të lartë dhe këtu po më duhet të futem pak edhe tek fush kompetenca e Ministrisë së Jashtme, është një numër i lartë i shqiptarve që jetojnë përtej territorit të Republikës së Shqipërisë, të cilët kërkojnë të aplikojnë për dokumenta biometrik në profesitë tona diplomatike, por për shkak të kushteve të pandemisë, në vendet në cilat ata aplikojnë rradha vetë krijohet apo krijohet për shkak të pandemisë, jo duke krijuar vetë sistemi që ne operojmë i Albania. Nisur nga këto kushte, në marveshje dhe me kompaninë koncesionare, kemi filluar dhe tashmë janë hapur, mos gaboj, nuk jam shumë i sigurt, më shumë se 4 profesi diplomatike nga fundi dhjetori deri më tani, në disa prej, ose në disa shtetet të tjera, ashtu si kurse është dhe Bari në Itali, që i shtohet dhe një profesi tjetër, apo një zyrë tjetër aplikimi për pasaporta biometrik, si që është Stambolli, Vjena mos gaboj, dhe do vazhdojmë edhe me disa shtetet tjera. Ne jemi aty si shërbim kombëtar i gjendjes civile, po besoj edhe në emër të Ministrisë së Jashtme, edhe si shërbim konsullor, që ne t'ju ofrojmë të gjithë shërbimin e nevojshëm shtetasve shqiptar që jetojnë përtej territorit, duke përmbushur dhe duke respektuar dhe kushtet e pandemisë që vendet respektive kanë. Po, zoti, besoj se do të ndërhyjë zoti Milaqi. Po, së pari falenderoj zotin Dorace për përgjigjen edhe gjithashtu dhe për përpjekjet për të përshpejtuar procesin, por në vetvete pak procesi perceptohet dhe si vonuar. Nuk është, më thënë, procesi regjistrimit edhe një farë mënyrë rinovimit të dokumentave të identifikimit biometrik, nuk është i lidhur drejt për së drejt edhe me procesin zgjedhor, kështu që është dashur që qytetarët pikërisht duke u nisur dhe nga kushtet e pandemisë të informohen shumë kohë më përpara. Kjo si çështje u arriti, domethënë, të futet në agjendën publike pikërisht nga shkresa që zoti Celibashi drejtoi zoti Doracaj, edhe një farë mënyre mediat e ngritën këtë shqetësim. Kështu që në këto kontekst, duke u nisur dhe nga kushtet e pandemisë, ne kemi kërkuar institucioneve që të konsiderojnë miratimin e dispozite kalimtare. Nëse rikthehemi pak vitit kaluar, me vendim Këshillit Ministrave, pati një zgjatje të vlefshmërisë të dokumentave të identifikimit deri në fund vitin e 2020-s. Ne të njëjtën procedurë kemi kërkuar nga Ministrit për Kacet të merret në konsideratë që në një farë mënyre dhe shtetasve të cilët nuk do të kenë, edhe për shkaqe të afateve kohore, nuk do të kenë mundësi të rinovojnë dokumentat, të kenë mundësi të marrin pjesë në votime, apo dhe shërbime të tjera administrative. Zoti Milaqi, vetëm një gjë. Absolutisht, unë jam procesi vetë deklarimit të adresave të shtetasve shqiptar që jetojnë jashtë Shqipërisë ka filluar në vitin 2016 dhe unë jam autor i ligjit. Një nga autorët e ligjit. Dhe këto e them me krenari, edhe pse pak i vonuar, por besoj që është i vonuar, por shumë i studiuar. Duke lehtësuar gjithmonë shumë i studiuar në kuptimin që ne t'i vim sa më pranë shqiptarve që jetojnë përtej kufirit, jo thjesht duke kërkuar një punë që atë pjesë shqiptarve t'i ngarkojmë me dokumenta shtesë, burokratike dhe ku e di unë se çfarë, por thjesht që ata shqiptarë që jetojnë jashtë kenë një procedurë sa më thjesht për t'u bërë pjesë, se janë pjesë e jona, e shqiptarëve që jetojnë brenda territorit. Kështu që në këto kushte ne besoj që kemi lehtësuar maksimalisht procedurën e regjistrimit. Kemi ngelur thjesht për procedurën e
përcjelles nga Albania, ku çdo shtetas shqiptar ka aplikuar drejt regjistrave apo zyrave gjendje civile ku janë ata banorë, dhe kjo ju thash, do mbaroj për pak ditë, dhe unë përfitoj edhe për shkak të komunikimit me ju, sepse janë vetëm, janë diku te 4.000 shqiptarë që nga momenti që ne së bashku e kemi lançuar deri më sot, janë vetëm rreth 4.000 shqiptarë që kanë aplikuar në këto portal, të shtohen, dhe ne marim përsi për të kemi gjithë barën, dhe të ofrojmë gjithë shërbimin tonë, brënda dhe jashtë orarit, për të proceduar dhe për të kryer këtë punë në mënyrën e duhur. Dhe përsa ka të bëj pasaj në lidhje me dokumentat e identitetit, besoj që në këtë pikë jemi dakord bashk, i vetmi dokument identiteti brënda dhe jashtë teritorit të Republikës Shqipërisë është për të marrë pjesë dhe për të shprehur vullnetin në zgjedhje është njoftimi elektronik ose pasaporta biometrike. Kështu që ne po mundohemi së bashku me Ministrinë e Jashtme të thjeshtojmë procedurat dhe për shkak të pandemisë edhe rradhët e gjata në vendet ku shqiptarët jetojnë. Por këto janë kushtet, po bëjmë të mirën e mundshme, po hapim zyra të reja atje ku nuk ishim parashikuar që do hapeshin, për t'u ardhur sa më shumë në ndihmë qytetarëve shqiptarë. Zoti Milaqi, më falenderoj shumë për intervistën, për të ndërhyrje dhe fakti që i shprehet edhe një herë hapur dhe drejt për drejt shqetësimet tuaja. Dhe një pyetje të fundit, zoti Doranca, për sa i përket kartave të identitetit ekzistuese, funksionaliteti tyre, a mund të shtyhet deri pas zgjedhjeve? Shikon, në një periudhë më pak se dy vjeçare, qeveria duke dashur t'i vinë ndihmë çdo shtetasi që ka poseduar apo posedon një dokument jo të vlefshëm biometrik për shkak të validitetit apo datës kadencës, e ka shtyrë dy herë këtë. Një herë për mos gaboj, për zgjedhjet e vitit 2019 dhe një herë për shkak të pandemisë përgjatë vitit 2020. Ajo çfarë ne po kërkojmë të bëjmë, ne si institucion, si Ministri e Brendshme, është sensibilizimi çdo shtetasi shqiptar që jeton brenda territorit të Republikës Shqipërisë dhe jo vetëm, të shkojnë vetëm pak sekonda pranë zyrave të aplikimit dhe të aplikojnë për dokumentin e ri biometrik. Duke dorëzuar vetëm, nuk duhet asnjë dokument, procedura është absolutisht shumë e thjeshtë, duke dorëzuar vetëm dokumentin e vjetër biometrik. Flasim gjithmonë për letër njoftimin elektronik. Kemi konstatuar që është një numër relativisht i lartë, shtetasish, ku kuptohet brenda këti numri që une deklarova pak më parë rreth 700.000 shtetas, brenda këti numri mund tjetë një numër edhe shtetasish shqiptarë që në mënyrë të përreshme apo permanent apo përshkak të Covidit jetojnë për te i Republikës, teritorit Republikës Shqipëris, ashtu sigur se mund tjetë dhe një numër të tjerë që edhe kjo, mi bazën e statistikave dhe shifrave që ne kemi, shtetasi shqiptarë që kanë aplikuar për gjatë 6 mujori 2 të vitit 2019 dhe gjatë 2020-ës, po përshkak të mbylljes kufive apo situatës pandemike nuk kanë arritur të të rejqin pranë zyrave të gjendje civile. Unë duhet ju bëjë thirrje të gjithë shtetasve që posedojnë një dokument biometrik që i ka skaduar, të rendin pranë zyrave gjendje civile, ne punojmë dhe ditëve të shtuna, dhe në qofë se do kemi radhë në sportele, edhe gjatë ditëve të javës, ne nuk do e mbyllim sportelin pa i dhënë shërbim dhe qytetarit fundit, për edhe gjatë ditëve të shtuna që ti qëndrojmë pranë çdo qytetari për të përmbushur të detyrim. Dhe të gjithë atyre shtetasve që kanë aplikuar gjatë vitit 2019 dhe 2020, po për shkak të pandemis nuk kanë arritur ta të rreqin dokumentin e tyre, pranë zyrave të aplikimit, të shkojnë sepse ne kemi nxjerrë një urdhëres në bashkëpunim me kompaninë Aleat, kemi marrë një vendim që deri në fund të muajit prill 2021, ato dokumenta janë të vlefshëm dhe mund t'i të rreqin pranë sporteleve tona. Zoti Doranca, unë i falenderoj shumë për intervistën dhe për gjitha shpjegimet dhe sqarimet që dhatë në studion tonë.
Paneli zgjedhor për ankesa dhe prapashtesa nuk ka certifikuar Albin Kurtin dhe kandidatët të tjerë nga vetëvendosjet të cilët rrjedhimisht në bazë të këtij vendimi nuk mund të marrin pjesë në zgjedhjet e 14 shkurtit. Ky organ ka hedhur poshtë pjesërisht ankesa të lëvizjes vetëvendosje dhe ka vërtetuar pjesën ku Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ja ndalon pjesëmarrjen në garën zgjedhore 5 deputetëve që kanë dënime të formës së prerë përfshirë këtu dhe kreun e listës së vetëvendosjes. Ndaj këtij vendimi palët mund të parashtrojnë ankesë në gjykatë Supreme. Kjo e fundit ka 72 orë kohë për të shfrytuar ankimimin. Vendimet e gjykatës supreme janë përfundimtare dhe të zbatueshme nga të gjitha palët. Me zhvillimin e mësimit online përmes platformave digjitale, okulistët deklarojnë se fëmijët po përballen me probleme në shikim. Psikologët bëjnë thirrje për menaxhim të kohës së qëndrimit para ekraneve teknologjike në kushtet kur pandemia i detyron të kalojnë orë të tëra mbi këto pajisje. Ndjekim kronikën e realizuar nga gazetarja Dorina Halili. Zhvillimi i mësimit online për shkak të pandemisë së COVID-19 e ka shtuar kohën e qëndrimit të fëmijëve para ekranit të një telefoni apo kompjuteri. Dhe sa orë po përdorin zakonisht në ditë? E, 2 orë. Është shqetësuese për ju? Është shumë, jo. Janë bërë të varur. Qëndrimi me orë të zgjatura para ekraneve teknologjike po ndikon drejt për drejt tek shikimi i fëmijëve. Gjatë pandemisë vizitat e okulisti thuajse janë dyfishuar. Nëse kemi pasur 5 fëmijë, tani kemi 10. Kemi pasur një fluks vizitash nga prindrit që kanë paraqitur fëmijët e tyre me ankesën që ka shikimi jo të mirë ose ka një farë turbullire, ka një lodhje. Okulistja këshillojnë që pas zhvillimit të mësimit online, fëmijët të shmangin përdorimin e mëtejshëm të telefonit. Por si pas psikologëve, një pjesë e mirë e fëmijëve kanë krijuar varësinë ndaj mjeteve të komunikimit digital. Nëse fëmijën ti i heq internetin, i heq telefonin, domethënë, nëse ti ja heq për 2-3 ditë, aty do fillojnë të shfaqen problemet humorit, do nervozohet, do ketë probleme me gjumin. Pra këto janë ato, le të themi, në një farë mënyrë çrregullime që ai shfaq në momentin që nuk e ka teknologjinë. Të gjendur përballë kësaj sfide, specialistët këshillojnë prindrit që t'i angazhojnë fëmijët në aktivitete në natyrë dhe pas çdo një orë qëndrimi në ekranet teknologjike, të bëhet një pushim 5 deri në 10 minuta. Bashkimi Evropian ka shtuar paralajmërime ndaj kompanive farmaceutike që t'i përmbajnë detyrimeve të tyre kontraktuale dhe dërgimin e miliona dozave të vaksinave të premtuara. Zyrtarët e BE-s deklaruan se ata kanë investuar 2.7 miliard euro për kërkime dhe kapacitetet prodhuese të këtyre kompanive. Bashkimi Evropian ka paralajmëruar gigantët farmaceutik që po zhvillojnë vaksinat kundër koronavirusit që t'i përmbahen detyrimeve të tyre kontraktuale pas ngadalësimit të dërgesave nga Pfizer dhe AstraZeneca. Deklaratat e bëra nga zyrtarë të ndryshëm evropian tregojnë nivelin e lartë të mosbesimit që po rritet ndërmjet bllokut të BE-s dhe kompanive farmaceutike gjatë javës së fundit. Europa ka investuar miliarda për të ndihmuar zhvillimin e vaksinave të para në botë anti-COVID-19. Deri tani, kompanitë duhet që të përmbushin detyrimet e tyre dhe për këtë arsye, Bashkimi Evropian do të krijojë një mekanizëm transparencë të eksportit të vaksinave. Europa është e vendosur për këtë të mirë të përbashkët në nivel global. Zyrtarët e BE-s janë shprehur që Unioni ka investuar 2.7 miliardë euro për shpejtimin e kërkimit për vaksinat dhe kapacitetin prodhues, ashtu siç ishte rënë dakord paraprakisht me kompanitë. Nuk ka të bëjë me Bashkimin Evropian, por për Europën që të ketë një ndarje të drejtë, e cila do të thotë një përpjestim të drejtë, dhe për këtë arsye, për mendimin tim, është e rëndësishme që të kemi kufizimin e eksport. Duke adresuar Forumin Ekonomik Botëror në Davos, Merkel u shpreh që ishte thelbësore që të mbështeteshin programet e vaksinimit në vendet e varfra dhe që vaksinat ishin mënyra më e mirë që bota të dilte nga kriza e koronavirusit. Italia ka vendosur të rihap disa nga zonat arkeologjike të tilla si Pompei, por numri vizitorëve për shkak të masave anti-Covid vazhdon të mbetet e kufizuar në 100 vizitorë në ditë. Zbulimet arkeologjike të Pompejt janë ekspozuar sërish për publikun italian dhe atë të huaj.
duke ndriçuar akoma dhe më shumë historinë e këtij qyteti antik romak të shkatruar nga shpërthimi vulkanik i ndodhur parafërsisht 2000 vite më parë. Mes objekteve të ekspozuara ka edhe zbulime të reja, siç është kutia e një magjistari. Mendoj se është shumë prekse dhoma e fundit e ekspozitës, ajo që i dedikohet shpërthimit të vulkanit dhe ku janë të ekspozuara objektet që janë të deformuara nga nxehtësia e shpërthimit, mbetje të ngurtësuara të viktimave dhe të kafshëve, që të bën të prekësh dramën e jashtëzakonshme që ndodhi me shpërthimin e vulkanit në vitin 79 para erës sonë. Gjatë vitit 2019, Pompeju vizitua nga 3.9 milion vizitor. Gjatë ditës së parë të hapjes së tij, vetëm 100 vizitor u pranuan për shkak të pandemisë së COVID-19. Dhe në fund të këtij edicioni, pamje pa koment të cilat vijnë nga Mozambiku, ku cikloni Elois ka shkaktuar 15 viktima në qytetin bregdetar të Beira, si lënë shoqërinë e tyre, por ju rikujtoj që në orën 20 nis shok. Na ndiqni.